Shkolla ku mësoi shkrimtari i njohur Sterio Spase në fshatin Gollomboç në Pustec, është duke u kthyer në muzeun e parë të kësaj zone. Një gravur që mendohet se është bërë nga një nxënës i kësaj shkolle gati një shekull më parë, ka ndihmuar për të bërë restaurimin e godinës së amortizuar dhe ruajtur elementet e saj unik. Ndërtesa e cila do të shërbejë si muze në nder të shkrimtarit i cili punoi e shkroi për edukimin e brezave, është restauruar dhe pritet që të jetë gati brenda 2 muajsh, ndërsa brenda saj do të qëndrojnë të ekspozuara elementë dhe pajisje origjinale të përdorura nga vetë shkrimtari gjatë jetës së tij. Është një bashkëpunim ndërkufitar i financuar nga Bashkimi Evropian, i cili konsiston ngritjen e pikës të themi destinacionit kryesor të parë në zonën e Pustecit, pra një destinacion zyrtar për të vizituar nga gjithë turistët të cilët janë të shumtë në rajonin e mrekullueshëm të Prespës. Ne së bashku me Bashkinë e Pustecit kemi bërë të mundur artimin e projektit për kthimin e ish-vatës së kulturës në fshatin Gollomboç në shtëpinë muzeut të Stereo Spases. Një nga figurat më përfaqësuese të zonës, një figurë pambalkanike e cila lidh më së miri gjithë vendet e rajonit. Fshati Gollomboç shtrihet buzëliqenit të Prespës, e pavarësisht pozicionit të tij, mungesa investimeve ka bërë që turizmi të mbetet pak i zhvilluar. Pas muzeut, rikonstruksioni sheshit kryesor, rrugët me kaldrëm, ndriçimi dhe rikonstruksioni ndërtesave në qendër, pritet të shtojë vizitorët për fshatin.